Rasht me toke faleminderva o Allah ndihmom e lexoj emrin e mbante Mariam, më ndihmoj deri në lindje të femis, e dija sikur nënën time. Kaluan 4 vite por Mariam nuk mund të largohej nga djali im Rahmani, e lazdroj shumë ja plotëson të gjitha dëshirat. Nga fansja e faqes ju lutem a ban të apostoni, kjo është një ngjarje e vërtet. Me 17 vjet filloi jeta ime e vërtet, një jetë e plotësuar, që ti provoj të gjithat çka kjo botë më jep. Fillova të pi duhan dhe përfundonte me shumë gjëra tjera. Prindë mi janë të lindur musliman, por une nuk isha e këti religioni. Një dit erdi dit lindja ime e 18 shoqëria ime donin një shëtitje të bënin. Por mund të javë mbushi prindve të mi mendjen? Ju thash atyre se unë po bëj një shëtitje me klas. Kur u ktheva isha shumë e knaqur me të gjitha. Kam shoqërin më të bukur dhe shkolla hecte mirë, nuk shkoj 2 muaj dhe e kuptova se diçka në mua ka ndryshu. Nëna ime erdhi të unë më pyti çka ke? Unë ju përgjigja me të dridhura të zërit, as vet nuk e di. Halime të lutëm ruaju fillova të mendoj pse më thot kështu. Disa dit më vonë vendosa të bëj një test të shtatëzanis, unë jam shtatëzan. Qka t'ju them prinderve të mi? Ata do të më mbysin mua. Unë me një takim personali tregova shokut tim, reagimi ti më befasoj thellësisht, mendonë se unë e mujtë arris një fëmi me ty? Prindrit tu janë shumë të fitësuar në islam. A mendonë se do të konvertohem në islam? Me lopë në sy shkova të shtëpia. Të ja marë jetën vetit apo këtë pun të javlë familjarve të shtëpis. Mendimet e mija ma nuk muja t'indalja. Mua s'më mbeti as gjët jetër përveç se të ikë prej shtëpis. Si mund une femin tim që rritët në barkun tim të mbys. Në ditën e nesëme shkova të banka i mora parat që i kisha shparitur dhe i vjedha 1000 të prindve të mi. O Allah, ndihmon ti e ka she situatën time. E para herë që u lidha me Zotin. Natën ora 3 unë i lash prindërit e mi edhe 3 fëmit motrat vllaun e ma të vogël. Kur s'ka për ti parë më, unë i lash 700 km rrugtim për në një qytet të vogël, e vendo për në një hotel, vendosa që të fli njëherë në hotel, të nesërmit fillova të kërkoj punë, por askush nuk. Me dha shkaku i shtatëzanis. Fati nuk ishte në anën time. Askush nuk më do shtatëzan të punoj. E vendosa të udhtoj në një qytet tjetër. E lodhur në ora 23 erdha në hotelin tjetër, është shumë shtrejt, por une jam shumë e lodhur për gjumë, mendova për mua dhe të voglin në barkun tim është shumë mirë të pushojmë. Mora një dhomë dhe u vendosa të flej. Pa prit mas troket në derë, po mendoj kush mundet të jetë në këto orë dhe vona. E qela me plot dyshime derën zonja Makorovizki, sot mes dit ka ardhë paketa për ty dhe deshta ta japë, sepse ti tër natën nuk e këtu, ama ndal une jam. Dhe shpejt u largua si erdi, u mendova gjatë ata qelia të paket, e qela paketën nuk mund të besoja ishte një qek me 10.000 euro dhe roba me markë dhe një kartolin dhurat të shkoj të blej. Një zënë thot meri se ke nevoj, por në tjetërën anë një sashtë e jotja. Të nesërmen shkova të servisi i hotelit dhe i thash ati djali ka një gabim këtu se kjo paket nuk ashtë e imja, ka një keq kuptim dhe ja dhash, me tha pritni pak se bënte një telefonat. Pak minuta ma vonë vjen një grua e cila ashtë mbuluar me nikab, ama ajo stuke e lindur muslimane, assalam aleikum halime, shpresoj se është në regull nëse të thëras në emër. Une isha e hutuar qka kërkon nga unë kjo zonjë, une nuk e një sti qka kërkon nga unë. Kush jeni si e dini se si e kam emrin? Me lopë në sy më tregon të gjitha. Kur hyre ti në hotel e pash një vajzë të re të lodhur dhe shtatëzan ishe të ashtë njeriu mërzin në fëtyr. Kam marrë datat e tua kur pash emrin Halime Muhamedi, bëja pytje që ka lyp një vajzë të re muslimane në hotelin tim 23 ora. Tana androva dy net më parë, si një vajzë e re hyri në hotelin tim, ajo ishte shtatëzan dhe limon të barkun e saj fëmija im,
me qëroj kjo ander, isha në krevat për vdekje kjo vajzë më mbante dorën. Para me uli një djalë dhe këndon të sura Ar-Rahman prej Kuranit. Kështu vendosa të provoj, me qëllim e dërgova paketën të testoj. Unë jam një Gjermane muslimane. Që 10 vite jam konvertu në Islam faleminderu Allahun që të ka sjell këtu. Rash në tokë faleminderva o Allah ndihmom e lexoj emrin e mbante Mariam, më ndihmoj deri në lindje të femis, e dija sikur nënën time. Kaluan 4 vite por Mariam nuk mund të largohej nga djali im Rahmani, e lazdroj shumë ja plotson të gjitha dëshirat. E qonte në qerë dhe e mirë të Mariam një grua që s'me njohu fare vetëm nga sprovat e mia mu afrua e mësojnë djalin me Islam gjitha rregullat e Islamit. Vendosa t'i vizitoj prindrit e mi, Mariam me thoshte beso Allahut gjithçka do të jetë e lehtë beso Allahut, e mora edhe Rahmanin t'i njoftoj. Kur shkova para shtëpis ndjeva një dhimbje të madhe mbënësisht, mora frym thell trokita në derë, derën e hapi një grua e pa njofshum, tha shtëpin e kemi ble prind e tu nuk i njohëm fare. Vendosa të shkoj të shoqëria një shoqe më tregoj se nëna ime 3 muaj pas ikjes time kishte vdekur nuk kishte mund të përballoj mërzin. Vajza madhe që kishte ikur, zemra e saj e butësum kishte përballuar. Pas vdekjes së nënës, babi i vajti aq shumë pat një goditje smundje dhe vdiq o Allah qaj dhe tham me jep forcë ta përballoj e pys ku janë motrat dhe vllau. Nuk di halime dhe shiqonte të poshtë. E kapa për cepa të krahut po e shkungulloj ku janë, halime në shtëpi të fëmive, por ku nuk di. Pas 2 muaj kërkim pa sukses, asnjë shtepi fëmive nuk dinte se ku janë, i telefonova Mariam në t'i lyb motrat vllaun dhe thash se do të kthehem, asgjë pa sukses, u pajtova me fatin se kjo mërzi do të më përcjell tani jetën. Ja Kerim i madhëruar ja Allah me jep forcë amin ja Rabbi. Pra se mu nisë në hotel thira në etel, por nuk e mori askush thira edhe një herë e kapi më i larti i hotelit po pys ku është Mariam. Tha Mariam ka vdekur një kerë e ka shkelur Allah humba shoqen motren nanen një grua që s'me njohu fare dhe zavendëson të gjithë, o Allah kjo është sprova ime kështu dashti Allahu të me sprovo. Tash jam 60 vjet jam në krevat duke vdekur Ar-Rahman në krevatin tim ishte djali. Im Rahmani që ishte bërë hafiz i një xhamie dhe më këndonte surën Ar-Rahman.